Pra ne s'kemi pasur asgjë për të shënuar për mirë në gjithë të vite. Por ama, tani në këtë periudhë të fundit, unë personalisht kam gjetur, mendoj që kam gjetur dhe shkaqet gjithsej. Shikoni rezultatet e ekipit kombëtar U21 në gjithë në 2 vjetë të fundit, në eliminatorët e 2 vjetë të fundit. Janë vetëm me të kuqe, të janë lus, ndeshit, janë të gjithë ndeshit e humbura, shumisa ndeshit. Shiko kombëtarën U20, kombëtarën U20, se çfarë rezultate ka. Nuk i nxjerrin as në faqen e tyre, nuk i nxjerrin të nxjerrin rezultatin që është. Vetëm thon luajti këtu me këtë. Shiko kombëtarën U19 se çfarë bëri tani në 2 ndeshit e fundit, edhe pse ishin kundërshtat vështirë. Shiko kombëtarët me radhë deri këtu 5 meta poshtë. Si ndodh kjo? Të gjitha që përmenda unë, të gjithë trajnerët e ekipeve tona kombëtare janë mbledhës votash nëpër zonat e tyre. E kupton çfarë do të them? Pra, trajneri kombëtar U21, U20, Koço Kokdhim dhe një dy të tjerë mbulojnë pjesën e Fierit dhe të Vlorës. Dhe do të them se ka lidhje kjo, pse ka shkaq kjo. Trajneri U19-s me U18-s çfarë janë në një zonë tjetër, këta në një zonë tjetër, këta në një zonë tjetër. Pra, të gjitha këto janë bërë bastione elektorale. Pra, për qëllimet e vetme, në mënyrë që ky president që është të siguroj, po themi, qëndrimin e ti sa më gjatë aty ku është. Të qënë të kuptushëm për publikun tërë patronajistët e futbolit, mund të themi. Si qka patronajistë politika ka të futbolit. Qëtë keqe ka do thua është ti, sepse punë e madhe, aji që është aty, apo kushdoj që tjetë, do luftoj në fundit, dhe për të qëndruar dhe për të mbajtë të pozicion që ka. Problemi e që është në Kosto, është në kurisë futbolit këj muhabet. Si është me Kosto? Është me Kosto, sepse duke qënë se ka konflikt interesi gjithë kjo gjëja. Në kjo se një trajner, një ekipi kombëtar, shkon dhe bëhet depozitush votash në një zonë caktuar, po hynë në borxhe me ta atje. A i thot, do ma fuzësh një ekip në U15 superiore, thot e i. Po do ma fuzësh të U17 katërit parë. Po do marrësh një dy lojtarë, thot e i. Po këtë vizë do më rëzosh katëria. E ku ndjusë e shfarë me tje e tjerë. Dhe kjo është... Kjo vjen deri kombëtarën e madhe, kjo i shuri? Po vjen dhe deri kombëtarën e madhe. Pa ti dhe që vjen dhe do të thedhe pëse vjen kombëtarën e madhe. Dhe të gjitha këto janë firë. Këta njerës që unë përmënda. Nuk janë profesionistë të këqinj, janë profesionistë mirë, se cilin pozicion në tyre. Por? Më kupton që do të them? Po është e pa mundur më manush të bësh ekipin kështu. Qartë, të nuk e bën dot. Tre të futen për këtë, po themi, për këtë hall që ke me atë zonë atje. Tre të fut ku tjetër, dy do futen sepse ashtu siç bëhet këtu muhabet dhe përfundojmë në një derëxhe të tillë që edhe pse themi që lojtarët e ekipit kombëtar i kemi shumë të mirë në çdo mosh, prap nuk arrim të shprehim as lojë as performancë. Sepse ka qenë një miku jonë në një ndeshje të U18-s në Itali. Pra me një scout, ishte një scout gjerman atje, dhe i kishte thënë ai scout gjerman, më vjen turp që shkova dhe pash. Sepse nuk po i thoshte për sa i kisha ardhur me pa U18 në Itali, jo të Shqipërisë. Po duke qenë se këta tanët nuk kishin fare, nuk kishte bërë ndeshje, më kishte shkruar rruga kotë, kupton çfarë do të thënë apo jo. Pra të gjitha këto ne na bëjnë që të kemi biro të mëdha në këtë aspekt, dhe këto përçohen edhe te ekipi A.